Qeveria po ndërmerr gjithnjë e më shumë hapa për të digjitalizuar mënyrën se si kryhen pagesat në jetën e përditshme. Rasti më i fundit është përfshirë në paketën fiskale për vitin e ardhshëm, ku bizneset detyrohen të pajisen me sistemin e pagesave POS deri në muajin maj, me objektivin që deri në vitin 2030 Shqipëria të ketë një ekonomi pothuajse pa para cash. Në gjykimin tim, por jo vetëm timin, të gjithë ekspertët thonë që kostot financiare janë shumë herë më të pakta nëse ekonomia kalon drejt një përdorimi sa më të pak të cash-it, sepse ka kosto dhe individi në drejtim të përdorimit të cash-it, pra ka koston e vjedhjes, koston e rrëmbimit, koston e djegjes, koston e humbjes, janë një sërë kostos individuale që asnjë prej nesh nuk i përllogarit në jetën e tij të përditshme. Në anën tjetër, dhe vetë sistemi financiar ka jashtë mase shumë kosto të tjera për cash-in, që kanë të bëjnë me transferimin, magazinimin, sigurinë, një sërë komponentësh. Kështu që vetë shoqëria, vetë ekonomia e vendit fiton jashtë mase shumë nga ky proces, pra në qoftë se kalojmë drejt një ekonomie pa cash. Nga ana tjetër, grupi që mund të preket më shumë nga ky ndryshim janë bizneset e vogla dhe të mesme. Sipas tyre, edukimi i qytetarëve do të kërkojë kohë, duke pasur parasysh se rreth 1/3 e popullsisë janë pensionistë, ndaj cash-i sipas tyre duhet të vazhdojë të ketë një rol në ekonomi. Ne e kemi pa me shqetësim të madh këtë vendim që ka marrë qeveria për sa i përket modernizimit kaq të shpejtë dhe të hershëm për sa i përket pagesave online. Siç e kemi thënë edhe në herët e tjera, ne si drejtues të shoqatës e kemi thënë në herët e tjera, që biznesi i vogël e i mesëm është i papërgatitur për këtë inovacion kaq të modernizuar dhe kaq të për arsye sepse duhet të jemi çik të realistë, biznesi i vogël e i mesëm, arsimimi i tij është nga shkolla e mesme dhe kemi dhe shumë, sepse është i vetëpunësuar. Prandaj neve kemi kërkuar që koha të jetë më e gjatë për sa i përket aplikimit të këtij vendimi. Përveç detyrimit për pajisjen me POS, Ministria e Financave në paketën fiskale ka përfshirë dhe monitorimin e bizneseve online që shesin mallra dhe shërbime. Sipas autoriteteve, shumë prej tyre operojnë në informalitet, ndërsa pagesat kryhen cash dhe pa kupon tatimor, duke mos kontribuar në arkën e shtetit.